Atëherë në mbledhjen e sotme, Këshilli i Ministrave ka vendosur që në respekt të kodit të punës, të drejtës së punojësve, si pjesë themelore të drejtave të njerëzit, kur festa zyrtare bie në ditë të pushimit javor, dita e hënë do të jetë ditë pushimi. Duke shfuqizuar në këtë mënyrë VKM-n numër 54, datë 3/2/2010. Kjo vjen gjithashtu në respekt edhe të ndjeshmërisë së komuniteteve fetare, pasi ka festa kombëtare që janë edhe ju përkasin dhe besimeve fetare, duke filluar nga e hëna që vjen, që është e hëna pas Pashkëve katolike. Përfitoj nga rastit të uroj gëzuar Pashkët besimtarve katolik. Dita e hënë do të jetë pushim dhe çdo e hënë tjetër që vjen pas ditës kombëtare të pushimit në kur ajo bie në fund javë. Është gjithashtu një stimul i rëndësishëm për turizmin e brendshëm, rikthimi i ditës së hënë pushim, si rethash respektohet kodi i punës, i cili e ka pasur të fiksuar ditën e hënë pushim, kur festa bie në fund javë. Dëshiroj gjithashtu të komunikoj edhe një projekt të qeverisë shqiptare, për cilin po punohet me intensitet, i cili do të pajis, do të na japë në mundësin të pajisim me bonuse dhe incentiva administratorët të shkëlqyer në punë, si dhe shërbëtorët publik të shkëlqyer, të cilës pikasin në punën e tyre, e kam fjalën për incentiva financiare, si dhe për njësër incentiva ashtë të tjera të cilat tentojnë të korrigjojnë dështimet e tregut punës, dhe këtu e kam fjalën për shembull për pozicionet të cilat ngelen vakante për shkak se nuk janë mjaftueshmërisht atraktive, siç janë për shembull mjekët e specializuar në spitalet rajonale apo mësuesit e lëndëve të vështira dhe të tjera.